Përgjime nga Vangjush Dako tek Rama, Demokrati bën deklaratën e fortë. Çlirim Gjata, sekretari për çështjet ligjore në PD, ka folur në një studio televizive për dosjen 339 dhe 184, ku sipas të cilit ka përgjigje për zyrtar të lartë. Duke u përgjuar trafikantët e drogës, sipas Gjatës, u zbulua se ata kishin mbrojtjen e politikanëve të lartë, të cilët i kishin ndihmuar për blerjen e votave. Sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike pretendon se në këto përgjime është i përfshirë dhe kryeministri Edi Rama. Duke filluar që nga Vangjush Dako, ministri gjiknuri dhe deri tek Edi Rama, ka biseda shprehur ai.